Java e 16 e Abisnet Superiore rezervon një përballje interesante për kryesuesit e kampionatit. Partizani do të pres Vllaznin për të tentuar shkëputje në kryesim. Për të kuqt ka qenë një periudhë e qetë, pa ndryshime në merkato, megjithëse çështja e skukës mbetet ende temë diskutimi për vetë interesimet konkrete dhe ofertat që ka pasur në klubin e kuq në adresë të sulmuesit. Në 15 javë Partizani ka kryesuar, por me 16 gole të pësuar, të kuqt kanë mbrojtjen e tretë më të dobët të kampionatit deri më tani. Ajo që lind për detyrë dhe mbetet për tu parë te Partizani është nëse do të arritë ruaj tashmë ecurinë në kryesim për të krijuar stabilitet dhe për të shmangur oscilacionet që kanë qenë jo të pakta deri në këtë pikë të kampionatit. Përballë do të jetë një skuadër e uritur, por me shumë lëvizje dhe mungesa. Josa edhe në këtë sfidë do të përballet me mungesa të shumta. Mes tyre, Juric i pezulluar me karton dhe Bulatovic, që ende nuk i është bashkuar grupit në formën maksimale. Nga puna në merkato për afrime dhe largimet e nevojshme, të përgatitjet në fush, ku që blu do të tentojnë që të nisin mbar vitin e ri 2023, dhe ndaj Partizani do të kenë një motiv revanshi për sfidën në Shkodër, ku krye qytetasit përmbysën rezultatin. Mbyllja e vitit 2022 ishte pozitive me fitoren 4-0 ndaj Teutës, e kësisoj në kampin Shkodran vinë të motivuar për të bërë më të mirë në stadiumin Partizani. Nga një kantier në ndërtim dhe ditët e mbetura të merkatos të një ekip që synon për të ndryshuar plakën e paraqitjeve, Vllaznia e nisë me pretendimet të mëdha vitin 2023.